puna jone shkot, punojmë kot. Po të doni të hyjmë të shikojmë, un kam pothuajse mbi gjysmën e prodhimit pa vjel, edhe këtë që po e vjel tani ta marr ta çoj shtëpi, s'kam ku shtëpi. Tregu është për tokë, është turp që me këto shpenzime që kam bërë unë këtu, ta shesh me 200 lekë kilën, më mirë le të bëhet ple këtu në sipërfaqe. Se sa ta marr unë edhe ta çoj me 200 lekë, se unë s'kam si lekë, smuloj dot fuqinë e punëtorëve, smuloj dot shpenzimet e shpërkatjes, shpenzimet plerat. Të gjitha shërbimet që kanë bërë për gjithë kohën. Nuk u llogaritet se sa është i festuar këtu. Tërë dia se djalit punon andaj që kursimet e tij ka hedhur këtu për të ndenjur këtu në Shqipëri, që kam i kam thënë unë. Ai këtu janë hedhur mbi 30 milion lek, 25-30 milion lek me bandierë, me punëtorë që kanë më tërë edhe me hardhje që është vlerë. Prandaj festimet janë të pa llogaritshme. Prodhimi sa shkon në një hektar që keni ju, sa kuintale rrush? 170, 180, 150, varet si pas të zetë, si të shërbimit, ose të zetë, si të zerim ardhia. Sa është çmimi në treg që keni shitur vite më parë dhe sa është momentalisht? Para tre vjetësh, kjo a pasu çmim rrushi. Edhe punëtori vinte se shitesh dhe paguenje. Po, këto dy vjetë, tre vjetë, e ka vajtu për tokë. Una vjetë nuk shita rush, kam zirë një tonë, dy tonë raki, dhe kam në shpi. Një pa i këto rama, pa vreshët e ki të skama të Shqipëris, ko ka tregu një? Ka shitu rama në kile rush në e vektue? Me qile? O po bende sapet djetë i ka rikët një zyrë dhe, je? Vi këtu e rektu, o po e bashkis, o po ata të bashkis janë të bujqis.